Më në fund ja ku i kemi dhe kohët e dashurive të haruara, po nuk e dimi ka haruar apo je duke i kujtuar se s'po marrin vend. Dhe ke thënë që i ke haruar e tash. Po jo, si kam për vete. Po e ngatron shumë lexuesin. Po si kam për vete. Ai ke kam për lexuesin. Aha, janë shumë interesante, ë? Atë lëm lexuesit në dorat e punë sepse për ne janë interesante, po të shohim si do reagojnë. Është e vërtet që ke ndryshuar emrat këtu? Po. Po pse? Po sepse jam pak personajet, jam pak, le themi, kryesisht emrat e vajzave. Do me thënë, Ardiani është kujdesur shumë që emrat e vajzave mos jenë këtu. Sepse duke qenë historit vërteta, edhe pse të trajtuar ta artistikisht, kuptohet, një lloj diskrecioni, një lloj respekti, edhe pse janë histori të kaluara, ndërkohë tjera me radhë duhet ruajt. Po, po ti ke thënë që janë trillime të vërteta. Ka dhe fantazi në libër? Ka dhe fantazi, pa tjetër. Nuk, atëres do ishte i krim artistik, o vite dhe pa tjetër, nuk do i quani më roman. Jo, unë e kam shumë qartë, po. Do ishte i kronik televizive. Unë e kam shumë qartë, po. Ta ken qartë edhe të tjerë. Prandaj quhet edhe roman dhe unë do thoja edhe një gjë. Ke një sy shumë detajist që lidhet me syrin e aktorit, me syrin e regjizorit dhe që ti të ngele në mendje dhe duken si skena. Ke ndërmend ta bësh skenar të librit? Rit. E kemi thënë, edhe skenarin e kemi gati, ti e di. Po, ky librin. Dhe ky librin, jo, këtë tani me librin duhet bëjmë një gjë që me sigur, unë jam i bindur që në qoftë se këta djemë të rinj apo gocat të reja që meren me regjinë e filmit sot, ta lexojnë, jam i bindur që do të vinë të më thonë, duam ta bëjmë film. Por ka gjama se nuk je më pak ti me një sy të tillë, sepse ishe ti që dëgjove një histori, dhe ishe ti që më the Ardian të lutem duhet ta shkruash. Sepse është historia e brezit ton, por që ka mesazhe edhe për të rinj. Pra është një libër jo vetëm për një brez caktuar, por është një libër. Jo, dhe evokon një periudhë caktuar historike që nuk duhet ta harojmë, një periudhë caktuar historike që nuk ka pse të mos ta shikojmë të kthe. Nuk e harojmë dot dhe prandaj këto të haruarat bëhen dalin sheshi, dalin sipërfaqe, kështu që Ardian të presim mendimin e lexuesve tani, sepse ka pasur një interesim shumë madh për librin tënd. Rritë dashur, të falenderoj edhe i herë, falenderoj punën profesionale të stafit të Albas. Dhe nuk janë komplimenta këto që bëhen sepse është një okazion apo se është një panajir. Jo, jo. E flet kualiteti vet. Falenderoj shumë. Edhe do të falenderoj drejt. Një përshëndetje atje.